Vlera e fjalës Subhanallah. Ebu Hurejra, Allahu qoftë i kënaqur prej tij, përcjell dhe thotë, I Dërguari i Allahut, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të, ka thënë, Kush thotë, I lartësuar dhe pa të meta është Allahu, Atij i takon lavdia, 100 herë, i shlyhen gabimet, edhe nëse janë sa shkuma e detit. I shlyhen gabimet, pra, i falen atij mëkatet edhe nëse janë të shumta sa shkuma e detit. Nëse njeriu e thotë këtë fjalë dhe e përsërit atë 100 herë, Allahu do t'ia falë mëkatet e tij. Allahu thotë në Kur'an, Vërtet, Allahu i fal të gjitha mëkatet. Surja Zumer 53. Për atë është gjithçka e mundur. Për atë nuk është shumë që ai e jep. I madhëruari Allah, sepse Ai është i pasuri, i lavdëruari, bujari, jep pa llogari dhe pa kufi, i fal të gjitha mëkatet atij që pendohet. Nëse njeriu e thotë këtë fjalë i falen gjynahet, edhe ky hadith, sikur të tjera që flasin për shlyerjen e mëkateve, ka të bëjë veçanërisht për mëkatet e vogla, ndërsa për mëkatet e mëdha është kusht pendimi. Allahu thotë në Kur'an, Juve, Ne do t'ua shlyejmë mëkatet e vogla. Surja Nisa 33. Dhe i dërguari, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të, ka thënë, Pesë namazet, xhumaja deri në xhumanë tjetër, Ramazani deri në Ramazanin tjetër, shlyejnë gjynahet që janë mes tyre, nëse i shmangeni mëkateve të mëdha. Andaj, shlyerja e mëkateve ka të bëjë për mëkatet e vogla, edhe nëse janë sa shkuma e detit, ndërsa ato të mëdha nuk shlyhen ndryshe, përpos se me pendim. Kuptimi i pjesës Subhanallah, fjala tesbih, është largimi i çdo të mete dhe mangësie nga Allahu i Madhëruar. Besoj në Të, pa i shoqëruar në adhurim diçka. Besoj se Ai nuk ka fëmijë dhe nuk ka bashkëshorte, një gjë të cilën e pretendojnë paganët jobesimtarët. Ai është i pastër nga çdo e metë e nga çdo mangësi. Besojmë se Ai është i pastër nga ajo çfarë thonë mohuesit e emrave dhe atributeve të Tij. Pohojmë për Të atë që Ai tha për vete, për çdo emër dhe atribut, ngase është përsosmëri e Allahut. Lavdi është falënderim ndaj Allahut. Ky hadith përmbledh dy lloje të dhikrit, përmendjes së Allahut, tesbihun, fjalën Subhanallah, dhe falënderim ndaj Allahut. Transmeton Ebu Dheri, Allahu qoftë i kënaqur prej tij, se është pyetur i dërguari i Allahut, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të, Cila është fjala më e mirë? U përgjigj, ajo fjalë që e zgjodhi Allahu për melaikët e tij, apo për robërit e tij. I lartësuar dhe pa të meta është Allahu. Në këtë mënyrë, ti e madhëron dhe e falënderon Allahun për begatitë dhe të mirat e tija. Transmeton Ebu Hurejra, Allahu qoftë i kënaqur prej tij, se i dërguari i Allahut sallallahu alejhi ve selem ka thënë, Kush thotë në mëngjes dhe në mbrëmje, i lartësuar dhe pa të meta është Allahu, 100 herë, nuk do të vijë në ditën e Kiametit ndokush me gjë më të mirë se ky, përpos atij që thotë sa ky apo më tepër.